Në rast parë falenderoj shumë Creative Mornings që më dha mundësinë të jem përballë jush. Është gjithmonë një rikthim I bukur për mua sepse edhe unë kam nisur karrierën time jo në media, po si pedagoge në Fakultetin Ekonomik. Të rikthem në auditor është terapia ime më çangësioze, kështu që le ta quaj këtë një sfidë të dyfisht për ta mësuar veten të përballoj ankthin edhe atëherë në vendin ku më pak më vjen, siç është auditori. Ju falenderoj që keni patur mirësinë të vini dhe të më dëgjoni sot për ankthin. Unë do të përpiqem t'ju tregoj se unë kam pasur një përvojë time të vështirë me ankthin. Jam kuruar, po, edhe nga ankthi, por ka qenë eksaktësisht ankthi I cili më ka bërë një njerëz të suksesshëm. Se si do t'ju tregoj? Në fund mund të më pyesni për gjithçka. Unë ende sot kam pikpyetjet e mia. Mirë, unë do ta nis me një foto. Këtë foto e kam bërë jo më larg se 4 ditë përpara. Foto selfie. E shtrirë në krevat. Temperatura 38.5 një dhimbje koke të tmerrshme. Në nëse do më pyesnit, Sonila, vizualizoje ankthin, jepi ankthit një fytyrë. Jepi ankthit sy, jepi ankthit buz, jepi ankthit molza, jepi ankthit... Kjo është ankthi. Kisha deadline për të kapur dhe për përfunduar projektet që kam nisur dhe që duhet I dërgoj. Gonin e kisha nga në tjetër e cili më kujtonte që duhet të nisja pa tjetër një substrangt në lidhje me ankthin. Trupi nuk më përgjigje në asë një sekund. I më bi ishte esmur me 39 temperaturën, I më shoj që ishte me 2 ditë diferencë para meje kishte zënë gripin, Mamaja e tij që kujdeset për vajzën time ishte smur me temperaturë. Mund të imagjinoni ankthin tim në atë moment. Dhe kur I them ankth, është ankth ekzistencial për të përmbushur disa detyrime dhe mbi të gjitha për të qëndruar pranë fëmijës tënd që unë nuk mund ta bëja dot. Ky është ankthi im dhe ti shikove veten tënde dhe thua po ankthi paska dramat e syve të mërsi shumë të errët, ankthi që nga I shëmtuar, ankthi që nga I frikshëm, ankthi që nga nuk e di. Po ta shikoj veten këtu pas seroni rikthehem, prapë më duket fotoja më e bukur dhe më e lezetshme imja e këtyre 10 viteve të fundit. Sepse në thelb është jetë. Domethënë, I gjitha ankthet që un kam përjetuar në këtë moment që e shikoni, është jeta ime. Aty brenda keni gjithçka, keni dashurinë e nënës, keni dashurinë e bashortes, keni profesionistin që është mërsishëm e përgjeshme për të realizuar ato që duhet bëj. Dhe në atë moment thash, okay, kjo është fytyra ime në momentin e ankthit, të dhimbjeve trupore, të dhimbjes, ke një dhimbje në shpirt në atë moment që nuk e di, jo të biesh në temperaturë 40, nuk jeri do të pranë. Dhe thash, ankthi okay, nga gripamja kreative, unë mund ta shndroj këtë në një moment interesant, si, kjo është jeta, mua më duhet ta përballoj. Fight or flight, kjo është shpreha që shoqëron të gjithë komunikimet që keni për ankthin. Ose lufto, qëndro aty ku je, ose vrapo dhe ik. Të vrapoj ku të ikë, ku mund të ikë. Asgjë kundër nuk mund të ikë. Kështu që duhet të vijoja. Dhe vijova, arrita të nisë gonit në kohë, arrita të plotësoj të gjithë deadline-et, a marrë si për fatë është më mirë, të gjithë jemi më mirë, ankthi më kaloi, vetëm se mua më kalon brenda një problem shumë të madh. Trurim tashmë I mësuar me idenë që sa herë që vinë situata të tilla të ngjashme, kalon pikërisht në këtë pozicion të egër, në këtë pozicion për të përballuar situatën e vështirë që do të vijë. Dhe çfarë bën? Ka filluar ti marr sinjalet e mia kaq konfuze, sa unë kur nuk e kam përballë atë bishën e egër, e cila më kërkon të mbaroj gjërat e tjerë kur duhet, trurim është fiksuar që bisha është aty. Dhe unë gjej trupin tim her pas here, edhe tani që flas në këtë moment që duhet të jem shumë I çlirët, e gjej në një lloj ankthi të pashpjegueshëm. Është kjo pjesë e ankthit, të cilën unë nuk e kontrolloj dot. Kësaj pjesë çfarë do t'i bëj? Kësaj pjesë që unë nuk e kthej dot as në kreativitet dhe as nuk e vë dot në funksion të punës time. Dhe këtu hym pjesa më e errët të ankthit, dhe për këto të dyja, për këtë balancë që unë jam përpjekur të siguroj gjatë jetës time, dyja t'jo flasë në ditën e sotme. Në qovë se para 6 muajsh, mua du më pyesni çfarë është ankthi. U stoja për në Londër dhe unë gjithmonë më blej revistën Time, më pëlqen sepse është e vetëm një revistë e cila në faqet parë ka vetëm një titull, nuk ka asnjë gjë tjetër. Dhe titulli kryesor, siç mund ta shikoni, është The Antidepressant. Ishte informacioni I fundit në Universitetet e Bashkuara të Amerikës lidhur me ato që po ndodh me shoqërinë amerikane. Në të njëjtën kohë, revista Monitor në Shqipëri
bën një studim, nuk e gjeta dot kopertinën e revistës Monitor, titulli ishte Shqipëria zhytet në depresion. Ishin krejt pavarura nga njëra tjetra, krejt rastësisht me të njëjtin titull muaj gusht I vitit 2017. Hy dhe lexoj dhe shokohem. Mbi 30% e njerëzve të cilët merrnin kurim për ankthin dhe depresionin në Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk ju bënin efekt ilaçet. Rreth 14.5 miliard llogariteshin të ardhurat nga shitja e ilaçeve për ankthin në Shtetet Bashkuara të Amerikës, me një kosto të përkthyer në terma ekonomik, social, të gjithë të konvertuar në shifra prej 210 miliard dollarësh për Shtetin Amerikan. Në çfarë? Patjetër, për shkak të mungesës në punë, për shkak të ulës produktivitetit e kështu me radhë. Ndërkohë në Shqipëri çfarë ndodhte? Në Shqipëri ndodhte që ishte dyfishuar sasia ilaçeve të importuara, kryesisht Xanax, Ezram e tjerë e tjerë, të cilat prodhohen enkas për ankthin dhe për depresionin, të cilat janë të lidhura me njëra tjetrën. Një statistikë e cila vinte për herë të parë ku tregoi se numri I vetvrasjeve për shkak të depresionit dhe të ankthit ishte 3 herë më I madh se sa numri I vrasjeve në Shqipëri. Shifra e cila tregonin në një farë mënyre një ankth të përgjithshëm shoqëror dhe që mua më bën të besoj që si në atë Shqipërinë e vogël, ku të më duhet një lupë për ta gjetur në glob, si në Amerikën e Madhe të sfidave të fuqishme, ankthi dhe depresioni që nga lajtmotivi I përbashkët për të përballuar. Më trëmbi ideja sepse unë vetë jam një njerëz që në çantën time po ta hapni tani do të gjeni Xanax. Dhe ndonjëherë besojmë nuk ka nevojë ta pi. Vetëm ideja që e kam në çantë më jep një lloj E kam, është në çantë. Mjafton ta shikoj, po e pash ja më qetë, ja më lorajet e zemrës. Është. Dhe këtë po ju a them unë, imagjinoni më pas një njëri tjetër I cili ka të nevojshme, jo të pithjesh një Xanax, por I duhet t'i nënshtrohet terapive të cilat nuk po kanë dhe nuk po kanë gjithnjë më tepër efekt. Madje lexova që kompanitë farmaceutike tani në botë kanë filluar që të ulin investimet e tyre edhe për gjetjet e reja për prodhimin e ilaçeve të reja për ankthin dhe për depresionin, për një arsye shumë thjeshtë. Ka shumë në qarkullim. Ka shumë, dhe vjen një moment që nga përdorimi dhe juëshëm I ilaçeve kështu me radhë, çfarë ndodh? Organizmi krijon imunitet. Imuniteti I krijuar bën që arsyeja për të cilën ti pi ilaçin, pra për të qetësuar ankthin dhe depresionin tënd, nga ana tjetër e prodhon, se e rubineti që e shtrëngon, e shtrëngon, e shtrëngon dhe krejt papritur në një moment kthehet në kanë kundër dhe lirohet. Ndërkohë që nëse do të më kishit pyetur se çfarë është ankthi dhe depresioni në muajin maj, do t'ju jepja një përgjigje tjetër. Edhe përgjigjja kishte të bënte me faktin se unë më në fund në maj, pasi provova të gjithë llojet e terapive kognitive, të sjelljes, fillova jogën, fillova çerat herbal, fillova çfarë nuk bëra, e ndjeja që ankthi gradualisht po më dilte jashtë kontrollit, në kuptimin që po fillosha po panikosha për gjëra që nuk më shqetësonin. Nuk kishin shqetësim një real, nuk kishin shqetësim im ekzistencial. Atëherë takoj një mjekë, psikiatre. Shumë ëmbël, shumë e bukur me të sasy çka bëj qelli, e cila në bisedën me njëra tjetrën tha ti nuk ke asgjë. Asgjë nuk ke, ti ke atë që quhet ta sëmundje emocioneve. Mua që kur më tha fjala sëmundje emocioneve, më duke mrekullueshme. Tash ku pas ke qenë, pas kam vuajtur vetëm për këtë përcaktim. Sëmundje emocioneve në fakt më tha ankthi. Edhe më atë formë depresioni që ti e mendon të lidhur në veten tënde, nuk është gjë tjetër, vetë kjo sëmundje emocioneve. Dhe siç janë emocione të brishta, ashtu të ëmbla, siç vijnë natyrshëm, edhe kjo sëmundje do trajtimin po në atë lloj forme. Ji, si ta them, e butë me veten tënde. Kjo ishte këshilla. E thënë kështu, më duk përshkrimi më I bukur që mund t'i jepej ankthit. Edhe e mora seriozisht, edhe kur isha me tim shoq, gati më duke vetja si artistët të mëdhenj që genialitetin e tyre zbulonin pikërisht kur është përthente ankthi dhe depresioni, dhe thoja, unë kam sëmundje emocionesh, është unë jam një, është ke kuptuar se çdo të thotë, është jam njëri intelektual, unë kam sëmundje emocionesh. Këtë ja thoja për të mbushur mendjen vetes, dhe në fakt nisa duket të gjithë që ka një histori mbushje mendje vetes dhe pak më shumë se kaq. Tani unë po ja vetëm një shpjegim, ju jeni shumë të mençur se unë dhe shumë të lexuar se unë në këtë fushë, por unë po e them siç më tha doktoresha ime. Më shpjegoi shumë bukur për atë bilancën e disa lëndëve kimike neurotransmetues që çojnë sinjalet në trurin tonë. Askush nuk ka hyrë sot në shkencë brenda trurit, merret me trurit, e kush mund të merret me matematikën e trurit? Ama ka një disbalancë, si të gjithë disbalancat që bëjmë në jetë, që ndonjëherë mbajmë shok më shumë të këqinj se sa të mirë. Ndonjëherë kemi njerëz toksik afër. Ndonjëherë jemi në një dashuri që nuk është ajo që na jep maksimumin e mundshëm, po kështu, siç ndodh disbalanca në jetë. Dhe mua më kishte ndodhur një disbalancë e tillë, që do t'ju shpjegoj tani, në pak minuta pse.
Dhe nuk duhet që serotonina dhe dopamina ime thjesht të balancoheshin me njëra tjetrën. Dhe për këtë arsye do të kishte nevojë që kjo sëmundje e emocioneve të kishte një provokim të vogël nga një substancë farmaceutike. Okej, shumë e qetë dhe shumë e lumtur me shpjegimin e saj. Pra serotonina, dopamina do balancohen në momentin që do balancohen, mund të çojmë dhe do jemi përsëri njëri I lumtur. Jo. Jo. Deri këtu kemi folur për anën patologjike. Tani fillon Ana për të marrë ti me veten tënde dhe që të merresh ti me veten tënde që nga ky moment dhe më thot fjalën e art të cilën e dëgjova më fot vonë nga Goni. Ti duhet ta shndrosh ankthin tënd në kreativitet. Zgjidhja ideale. Ky ishte përballja ime me ankthin, t'ju a them, dhe pse ndodhi e gjitha. Shikoni, unë deri përpara se të njeja ankthin, mendoja që kisha njohur veten time. Kur njoha ankthin e pranova, ashtu si që ishte, njoha veten time. Tani unë jam një njëri e quaj veten time workaholic, një njëri që punoja... kjo foto që duhet ja shpjegoj, kjo është foto me vajzën time Amaris, dhe është dy javë për para se unë të shkoja tek doktoresha ime. Po të shikoni me kujdes, unë e përjetoja ankthin si një dhimbje fizike, në fakt ndija dhimbje këtu, basqafe, dhimbje të forta koke, her pas herë shtrëngim, Po gjëja që më bezdiste më shumë ishte, unë kam dëshirë më të madhe të luaj me vajzën time të vogël, edhe të bëjmë gjëra kreative, sa më shumë krafte me njëra tjetrën. Nuk kisha fuqi, nuk e ndiqja dot Amarisin. Dhe këtu është po të shikoni, Amarisi është shumë e perënduar, sepse sa më kishte kërkuar që të bënte me mua një nga ato krafte të veta për të realizuar, dhe unë fuqia vetaj që pata ishte të bëja një foto me të një selfie, që pas një 20 vjetë është ta gënjit dhe them po, unë I bëja kraftet me ty, ja ku kemi qënë bashkë të dyja. Fak nuk është e vërtet, nuk isha fuqi. Unë jam një njëri workaholic, shumë. Unë punoja 18 orë në ditë. Në 3 vitet e fundit që kam punuar në Agon Channel, unë kisha edhe një dhomës të timen brënda televizionit, ku im shoq që ka punuar pjesën më të madhe të kohës me mua, më siguroj më vendosi edhe një divan, në të cilin unë flija. Unë flija në punë, flija sepse unë kisha 4 programe për televizionin shqiptar dhe një program për televizionin italian. Kisha marrë përsipër për të bërë shumë gjëra. Më duke ky moment, ky është momenti I karrierës time, po hyn tregun italian. Unë duhet ja dal nga 3 milion shikues që jam në Shqipëri, do të kalojnë 60 milion shikues në Itali. Ky është momenti, jo do ta kap tani për brirësh, nuk kam, un kam fuqi, jam e fortë. Harroja të haja, harroja të pija, harroja gjithçka. Marrë se nuk e shikoja edhe një herë në 3 ditë. Jetoja 18 orë në ditë, besoni ose jo, duke punuar. Dhe isha në ekran, dhe isha gjithë kohës e lyer e rregulluar, sepse më dukej sikur do të ndinte njëri në korridor, të merrte në fustën e ekran. Futu shpejt, bam, ke transmetim, futu bam, ke intervistë. Futu, dhe unë këtë gjë përballoja. Dhe kjo më dukej që ishte arritja më e madhe e jetës time. Në këtë ritëm frenetik, krejt papritur ndodh diçka që nuk kontrolloj nga unë. Do të mbyllja e televizionit për arsye që as nuk dua të hy tani. Dhe çfarë ndodh? Unë kaloj nga një nivel adrenaline 18 orësh në ditë, jashtëzakonisht I lartë, dhe kam përshtypjen edhe në gjumë që ndronte po aq I lartë adrenalina, kalojnë në një gjendje krejt pasiviteti. Unë që dhe kur kisha lindur Amarisin, kisha qëndruar larg ekranit vetëm për 2 muaj, dhe ato 2 muaj unë e di se si kam ndenjur, por rikthimi ishte I domosdoshëm sepse ne nëpërmjet punës dhe jetojmë, nuk është vetëm çështje jam workaholic, dua të punoj edhe pikë. Rikthimi im në ekran gjithmonë ka qenë për t'i treguar vetes që shiko, unë ja dal ti bëj të gjitha. Unë jam super grua, pse të punoj patjetër, pse edhe të rris fëmijë, edhe të studioj, edhe të bëj këtë, edhe të bëj këtë, edhe të bëj atë. Duhet ja tregoja këtë gjë vetes. E kisha me veten në radhë parë. Dhe pastaj sigurisht shoqërinë gjithnjë e më shumë skeptike ndaj njerëzve të ekranit, ndaj njerëzve që dalin, u bë Sonila, gjatë gjithkohës një provë vazhdueshme, prova që po ja bëja. Në fakt po ja bëja vetes, nuk po ja bëja askujt tjetër. Isha gjatë gjithkohës njeriu më kritik ndaj vetes time, njeriu më gjykues I vetes time dhe gjithë këtë gjunat të madh isha duke ja për vetes time. Se çfarë po riprovoja unë përveç kësaj, nuk di të them. Por ky ishte ritmi dhe në mënyrë krejt papritur unë bie në këtë situatë. Dhe çfarë ndodh? I gjithë ai ankth që unë kisha akumuluar gjatë gjithësaj periudhe, e gjithë kjo adrenalin që unë kisha grumbulluar gjithësaj periudhe, që në fakt e kisha vënë në funksion të punëve të mia që ishin krijuese, automatikisht më kishte shkaktuar një burnout, një djegje të gjithë kandeleve të mia, sepse ishin të paorganizuara me njëra tjetrën. Dhe ulja më një herë të gjithë nivelit të ritmit tim, mua më shndroi në një njerëz, nga një njerëz që përdorte ankthin, në një njerëz që ankthi po e përdorte për të thënë stop, merr frymë Sonila, merr frymë. Dhe këtu nisi procesi shumë I rëndësishëm
i njohjes që unë pata me veten time. Quani si të doni, po ky është bekim. Edhe ky është momenti më i mirë ndoshta i jetës time për të kuptuar dhe për të vendosur të balanca në jetë. Duhet ju them diçka. Unë me kreativitetin, duke e konsideruar njeriu veten si njeri të televizionit, jam autore programesh, duke konsideruar një veten kreative, automatikisht e di që për ne njerëzit e kësaj fushë ka një lloj perceptimi që nuk është se kemi një raport të mirë me qëndrueshmërinë. Jemi njerëz pa qëndrueshmëri. Kush është në fushë kreative, gjithmonë duhet ka një dell mangut, se kjo është gjysmë patjetër për njerëzit që janë në fushë kreative. Për shembull, nuk e dëgjoj dot për baban tim që është inxhinier nafte. Nuk kam dëgjuar ndonjëherë që inxhinierët e naftës vuajnë nga një gjendje depresive, anksioze, post alkolike, akuta diurnë. Nuk e kam dëgjuar ndonjëherë. Po, për ne njerëzit që jemi, njerëzit që shkruajnë, njerëzit e ekranit, njerëzit e fushave kreative, piktorët, artistët me radhë, të gjithë sikur jemi pak a shumë të përfshirë në këtë mallkimin e ëmbël të të qenurit jo shumë stabil me gjërat. Dhe në një farmase kjo është e mirë, kjo është produktive. Pse është produktive? Sepse është pikërisht ai momenti, ky moment i kësaj luhatje, i këtij ndërgjegjësimi shumë të fortë, të një balance që ti kërkon të arrish midis asaj që je dhe asaj që perceptohesh në publik, sepse je në gjykim masiv, i cili ty të bën tash ndrosh ankthin në kreativ. Dhe këtu më ka ardhur në ndim një histori të cilën unë kur e kam dëgjuar në fillim, kam thënë, okay, edhe unë kam qenë me siguri ndonjëri nga ju do të ketë qenë në situatë ngjashme. Besoj e keni lexuar pjesa më e madhe se keni parë filmin Eat, Pray and Love. Elizabeth Gilbert, një autore e cila pasi bëri librin e saj të jashtëzakonshëm, u përball me një situatë, si do t'ia dilte ajo më pas të shkruante po të njëjtën letërsi, kaq të mirë. Një pyetje që të gjithë e kemi, për shembull, unë kam patur pasi arrita të bëj dhe program në gjuhën italiane për producent italiane, kështu më radh, pyesja vetëm time dhe thoja, Sonila, çfarë do bësh pas kësaj? Kishte edhe njerëz të tjerë që mua më pyesnin, Sonila, çfarë do bësh ti pastaj? Ja, e provove edhe këtë dhe do rikthesh përsëri në këtë tregun e vogël, në këtë kazanin e vogël, ku do jesh e paragjykuar po një lloj, ku politika do ndikoj po një lloj. E ke pyetur ndonjëherë veten që mund të kesh edhe një limit të fundëm dhe pas atij limiti kur ma bonin pyetjen atëherë, nuk doja ta mendoja fare. Pastaj fillova ta mendoj më nxirtë gjuminatën, ndërsa gjëja ndodhi. Dhe ishte e vërtetë. Dhe të gjithë në një moment të caktuar të karrierës sonë, sidomos kur arrim kulminacione, e kemi këtë pyetje dhe të gjithë do t'ja bëjmë këtë pyetje vetes. Dhe patjetër, patjetër do vitet dështimi është mbrapa dere. Është madje siç thoshte Churchilli, është suksesi është entuziazmi për të shkuar nga dështimi në dështim. Pra, në një farmasë aty i kemi. Por kur pyetja mua më bë për më së pari dhe më tha një gjë e tillë, mendova që vetëm mua më pozoi. Në fakt nuk është e vështirë. Elizabeth Gilbert i bëi kjo pyetje vimësisht. Pas gjithë të suksesit, ti dolesh të shkruash, librat e tu të tjerë do jenë dështim, njerëzit do të fillojnë të të harrojnë. Çfarë të ndodh me ty? Do të zëranktë. Ku do shkojë gjithë ai kreativitet? Ti do përballesh me demonët e tu, po nuk do jenë demonët e krijimit, do jenë demonët e dështimit. Dhe ajo solli në vëmendje një intervistë që kishte realizuar rreth 10 vjet më parë me një muzikant, Tom Waits. Unë mua më pëlqen shumë sepse ka një ndër këngët më të bukura, Temptation. Nuk e di a keni dëgjuar. I cili tregon në intervistë, e di si është puna? Puna është të dish të krijosh një distancë të shëndetshme midis vetes tënde dhe gjenialitetit të krijimit. Si? Një ditë isha duke ecur me makinë rrugës, binte shi, dhe në sekond më vjen një tingull muzikor në kokë. Edhe tingulli ishte atje dhe më thriste, më thoshte, më shkruaj tani, sepse jam një krijim shumë i bukur. Unë tha, ku të ndaloja? Në mes të autostradës, shiu vu, ku, laps në vete s'kisha, si në laps s'kisha, si di për të regjistruar s'kisha, qaj të bëja? Ndalova makinën, të Tom Waits, dola nga makina, ngrita kokën lartë, nuk e di ku i të drejtove, thash, të lutem, a mund të presësh pak, ose të vish pak më vonë, kur unë të jem në shtëpi, i ullur, të kem laps, stilë laps, të kem mundësi, të shkruaj, ama bën këtë nderë, ose në të kundër tënë, të lutem, që bota mos të privohet nga këj krim ka që i bukur. A shkon ke Leonard Cohen në këtë moment, dhe se ndoshta është i lirë dhe mund të bëj këtë punë? Dhe në fakt, mua më kujtua, edhe kur kam pas lexuar e vogël, ky raporti me krijimin që Tom Waits
ia drejtonte dikujt, nuk e di se ku, Elizabeth Gilbert ia drejtonte një këndi në dhomën e saj, ku nuk ishte asgjë, domasa ishte mbushur plot me gjëra, gjente një këndë më bosh dhe i drejtoi thoshte të lutem, frymzim, prit aty, më prit kur të jem gati. Në fakt, që në kohët e lashta kështu ka qenë. Për shembull, mos harojmë në kohën e Sokratit, është që un kam, mos më lë të gabë profesor, që un kam demonin tim që më përshpërit mençurirat. A, ashtu, që në atë kohë. Pra, grekët kishin demonët, vjen demoni për shpërit në vesh. Romakët ishin më, pak më cool, ata kishin gjenion. Gjenion nuk ishte, do mos dëshmërisht që një më inteligente, tjere, tjere, po ishte ajo muza që rinte varë i mureve, kacevire i mureve të artistit, edhe dilte nga mure tak, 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 e gjente frymëzimi dhe vapi jep të idenë për të krijuar artistit në një rast të tillë. Por të mos folëm më pas, vim në periudën e rilindjes, ku u hoqën demonët, u hoqën gjenit edhe u vu humanizmi racional, njeriu në mes të së gjithës. Duke bërë njeriu shumë, imagjino tani neve qenie egocentrike, me super ego, imaginoni artistët e asaj periudhe, të cilve ju vije pesha e madhe që frymëzimi, kreativiteti, muza dhe gjithçka fillon tek njeriu dhe mbaronte tek njeriu. Imagjino çfarë përgjegjësie. Dhe kështu në 500 vjet ne jetuam me këtë ide dhe përgjegjësia jonë e madhe që kur vjen ai frymëzimi, ai kreativiteti, ne duhet të bëjmë një gjë që patjetër të lëmë një gjurmë të jashtëzakonshme që njerëzit ta kuptojnë çfarë jemi të aftë të bëjmë, kjo gradualisht mund na kthehet në mallkim. Tani o do dalim dhe ne nga makina si Tom Waits, ti themi prit vlla, prit se jemi gati, një sekondë, se nuk është ky momenti më i mirë për ta bërë. Të lutem të gjej lapsin dhe sinë lapsin të shkruaj, ose shko ke Leonard Cohen ose ke shoqja ime bankës. Ose në atë moment duhet jemi aftë dhe themi shiko, kreativiteti ankthi, të gjitha, se cila në kohën e vetë, nuk ishte tani momenti im, do të vi pas 10 ditësh, do të vi pas një viti. Të jemi të ndërgjeshëm, të dim të racionalizojmë se ku fillon dhe ku mbaron kjo gjë. Dhe prandaj, duke bërë, ja, me këto gjëra, se më kujtua është preja e famshme, flasim për këto gjëra të filozofisë, profesore, këtu humbasim, po, prandaj dhe pyetja më gjeniale sot që mund të bëhet, është kreativiteti, në fakt, çfarë është? Është mallkimin, apo është inkurajimi për të shijuar jetën në formën e vetë më të mirë. E bëj këtë pyetje sepse, po t'i nështroni statistikave, hyni dhe shikoni, njerëzit më kreativ në botë, njerëzit më frymëzues në botë, artistët e vërtet të çdo lloji, në pjesën më të madhe të tyre, kanë qënë viktima të artit të tyre. Një pjesë i kanë dhënë fundjetës nga duart të tyre. Një pjesë tjetër janë vetë shkatruar, janë konsumuar, duke bërë artin e tyre. Nuk më kujtohet se cili shkrimtar ka pasën gjithmonë që unë vdisja çdo herë me çdo personazh që krijoja. Mi po, ja, këtu duhet parë thelbi, këtu duhet kërkuar edhe përgjigja e gjithë kësaj nevoje për ta kthyer kreativitetin në diçka të shëndetshme. Sepse unë këtë pyetje bëj edhe me veten time. Edhe unë kam momente që ai kreativiteti kur mbien i bashkuar me ambicien, me dëshirën për të lërë gjumë, ndonjëherë dhe me një lloj hakmarrje ndaj atyre që nuk të kanë dhënë kurrë besimin e domosdoshëm, të kthehet në një ankth shumë të fortë, në një ankth i cili ma vret edhe nevojën e kreativitetit dhe fillon pastaj një përleshje midis kreativitetit dhe hakmarrjes që ti nuk e di kush do fitojë në fund të ditës. Dhe ti do thua stop. Stop, ndalo. Lejoj vetes të ndalosh, të marrësh frymë, ta kuptosh çfarë do të bësh, ku do të bësh. Dhe këtu do t'ja them deri në fund, siç ishte edhe rasti i një prej filmave që mua më ka lënë të mrekulluar dhe meqense jemi ke kjo temë ju a sugjeroj të gjithëve ta shihni. Ka qenë kandidat për Oscar, Meryl Streep dhe Hugh Grant. Filmi titullohet, është shumë i thjeshtë. Florence Foster Jenkins. Do t'ja them se është shumë e bukur me dy fjalë. Florence ishte një grua shumë e pasur aristokrate, e cila të gjithë paratë e saj që kishte vënë në funksion të artit, e dashuron të artit, nuk është se kishte ndonjë talent të veçantë, po pëlqente, ishte martuar me një aktor i cili interpreton të Shakespeare-in, deri diku mediokër, por asaj pëlqente, ishte shumë e dashuruar me bashortin. Vuante nga një sëmundje sifilizit, cilën e kishte marrë nga bashorti i parë dhe kjo nuk e lejonte të kryente marrëdhënie me bashortin e dytë. Megjithatë, të gjithë nevojën e saj kreative e shpreti duke financuar aktivitete nga më të shumtat. Dhe diku në moshën rreth 67-68 vjeçare, ishte ulur në një sallë të madhe dhe dëgjonte një këngëtare të re e cila këndonte një nga pjesët klasike më të bukura. Këngëtarja e re, e bukur, me një zë të mrekullueshëm, ajo dëgjon dhe vetëm për lotët. Kthehet nga i shoqit i thotë, "Di si është puna? Unë dua të këndoj." Thotë, "Si të këndoj?" "Po, unë dua një ditë të jem në një skenë, kaq të madhe, të ndjej ankthin. Ankthin e madh që është duke ndjerë kjo këngëtare për të arritur në zemrat e të gjithë njerëzve, ti bëj të gjithë të lotojnë,
të përjetojnë dhe kjo është ëndra ime. Dhe çfarë bën? Paguan. Ngjarja është e vërtetë, historia është e vërtetë, është biografi. Paguan një ndër kokat e Metropolitan Theater, I cili vjen të punoj me të çdo ditë, merr një ndër pianistët më të mirë ku bën audicionin për të bërë me të kurset. Z nuk ishte fare, por kur ju them fare është një parodi kalagjoze zëri I saj. Dhe megjithatë, nga që të gjithë ai njerëz që rinin rrotull e shikonin kaq të dhën, kaq të dëshiruar për të bërë art, për të krijuar, nuk ja prishën qefin. Dhe çfarë ndodhi? Ajo prenotoi sallën më të madhe, në cilën një ditë më parë kishte dhënë koncertet e Frank Sinatra, dhe ajo fton elitën e New Yorkut për të marrë pjesë në koncertin ku ajo do të këndonte arje. Koncerti filloni, mund të imagjinoni, njerëzit fillojnë të qeshin një pjesë rinin serioze, ishin pjesë e aristokracisë dhe funksionon në këtë rast një lloj mirëkuptimi I heshtur midis palëve. Dhe në fund fare, çfarë ndodhi? Ajo përjeton pati një moment të ankthi. Nuk dal dot, kam emocion, por pastaj dëshira e madhe, këmbgulja e madhe, kishte dëshirë ta bënte, donte arti vet, është arti është imi, e kuptoi unë dhe siç e kuptoi unë, do arrin ta kuptojnë edhe të tjerët. Në fund fare, një nga kritizerët më të mëdhenj të Washington Post e zhyt duke shkruar, siç dali në review ti e dini brenda ditës kur bëhet një shfaqje në Amerikë, dhe shkruan që është këngëtarja më e keqe që ka ekzistuar ndonjëherë në historinë e operas. Natyrisht ajo përjeton shumë keq. Shtrihet kjo gati e shkatron, sepse dhe smundja që kishte nuk I lejonte shumë emocionet forta. Dhe majo u shtri në shtratin e vdekjes, u kthye nga I shoqi dhe I tha vetëm të gjë. Shiko dha I dashur. Njerëzit mund të thonë që unë nuk di të këndoj, po kur nuk kam për të thënë që nuk munda të këndoj. Kjo është e njëjta gjë edhe me atë ankthin dhe kreativitetin. Unë për veten time kam vendosur që sido që të vijnë gjërat, çfarë do që njerëzit të thonë, si do ta përjetojnë mënyrën artin tim, kreativitetin tim. Unë kam vendosur të qëndroj aty, të stopoj, ta kuptoj, ta përjetoj, ta zhvilloj artin tim duke I lejuar dëshirës të jetë më e madhe dhe këmbgulljes më e madhe se çdo pengesë racionale që do më dalë rrugës. Dhe them që kjo është pika ku balanca midis serotoninës dhe dopaminës do jetë shumë herë më e vendosur drejt dhe balancueshëm se sa ajo që do ta bënte një ilaç. Kështu që ky është edhe ilaçi im në këtë gjë. Unë përfshija shumë dhe nuk arrita do t'ju tregoj dhe fotot e tjera, por më qëra fjala ju ftoj të njihni Florencën. Do ta shikoni këtë film patjetër, është një ndër ky është filmi. Është një ndër filmat më të bukur I cili jep dhe këtë shpjegim për fuqin krijuese të ankthit tek njeriu. Kjo ishte përvoja ime në via të përgjithshme, por ai sa munda unë t'ju tregoj dhe përvoja ime me ankthin. Tani më thoni pak juve pyetjet që keni. Faleminderit.